Aleanca ku që zi ka denoncuar për her të dytë veprimet e shtetit Maqedonës ndaj Shqiptarve. Kësa i radhe bëhet fjalë për aktivisten me shtetësi rumune, por me origjinë shqiptare, e cila është ndaluar në pikën kufitare të Qafthanës dhe është marrë në pyetje për 5 orë rjesht nga policia Maqedonëse për lidhjet e saj me Aleancën dhe kryetarin Kreshnik Spahiu. Mona Grigoraje është privuar nga e drejta saj ligjore të kontaktojë me përfaqësues të ambasadës të vendit vet, duke u bërë dhe jo objekt i një presioni psikologjik dhe një trajtimi as pak human që shkon ndesh me standardet e Bashkimit Evropian. Bashkësi drejtës së cilës qeveria maqedonëse synon të antarësohet së shpejti. Aleanca Kuqezi bën thirrje qeverisë maqedonëse të ndalë vargun e akteve të patolerueshme drejtuar shqiptarëve dhe aktivistëve të Aleancës Kuqezi. Ky denoncim vjen pas incidentit të ndodhur në datën 28 nëntor në Tetov, ku të rinjt shqiptarë u arrestuan teksa vendosnin flamurit Kuqezi në qytetin e Tetovës.